Așa e? Witchcraft. Să te gândești. Sigur ce pocăiești, e ea pe lume. Sigur ce pocăiești, ce scândi, e ea pe lume. U ta finxani, ne mu luqe për dit, marrë me të pa finxani. A ka pas ndjenja për ty, Azemi? Ashtë teme mbi bënaja. Nuk është teme mbi bënaja. Jo, jo, se. Jete pazeni, jete pazeni, jete pazeni, jete pazeni, jete pazeni. Unë ashtu e kam marrë, nga shikime që mi jetë të në mërë. E zgani se kam vërë. Ashtu me i në shërën me tonë. Pa e shikon si nështë dhe këto i mërë që ashtu palidhja. Ani insistoj. E ka pranu. Për normal që insistoj që ashtu ka po kujtanë. Nuk është teme mbi bënaja, Linda. Dhe gjo, këtu si alë Eu kam avut mu vullën edhe nuk është Linda notarizimi këtu me mu vullën mu që unë pëlqej diken e s'pëlqej diken. Edhe thash kadere, ka ndjesin që e për lumen edhe thash kadere, ty prap nuk ka dosht me t'largu. E kam thënë urna, më prajme, kam thënë që kadere të bëstoj shumë, se e di. Edhe... Unë me kadere në flasin shumë, për gjithë gjatë vogën. Se nuk ka dosht kjo me prish shoqnin që e keni pas me lumen. Kaq. A më që ka pas në gjej... A nuk menon? Jo. Okej. E sinqerë, ta like her për të qikën për këtë pjesë. Së më kalzohë nga pasë ndjenja, Zemi. Kaderi si që ndjenja, unë të sajnë më ndjenja dhe kjo luja. A ka pasë ndjenja, a s'ka pasë a Zemi, ti që një energji. Po, a ka pasë për ty, a ka pasë për ojnë. Sa është më këtu? Ju e s'ka lidhja, u konë. U bëllë këseta me ta. S'ka lidhja, që vetë sa u dollë, Gjoli. Vetë sa u dollë, vetë sa u dollë. A ka pasë, a s'ka pasë a Zemi ndjenja për ty, a për Këqër se qëta shkuqona unë në kohë, që që shraga. And he was staring, yes he was staring. Ka këqyr që kohës, come on. Ka staring dhe mu me Linda, po si jam quhir me thana Zemi, ashtu më shirën. Ai mi kam gullësyt, unë ja kam gullësyt se e di që ka hu më metë. Jo, Linda, jo, jo, se kur dhe unë ja kam gullësyt, unë ja kam gullësyt, i bodi që që nuk ka. E kam pa të ja bo u, edhe kena qështë e dyrë. Unë si kam qështë dhe zem, se po më që e ashtu. Pa, se ki bodi që që nuk ashtë, nuk e ki bo mizë. Edhe, dhe mu më mërë të burë, jam që ta është valoj luj, kretë, kom të mdridhe. Valoj, kom të mu ka mdridhe. Valoj dhe mu kom të mdridhe, Linda. Kom të mdridhe. Po, dhe ndjenjat e mija i takojnë veç një personi. Veç një personi. Well, you showed a little different. Ke kanë zupak ma shumë. Ta shti, unë e luj ndryshe për piteje. Unë e luj ndryshe për piteje. Ti e para që e ki qitë që të atë që të luj, do më thonë, je para që e ki njës një bo ma Azemi. Ti e ki ka pa Azemi një shku qoshem qosha atje. Saru kon Azemi që të ma ti bo këqyre qëta. Këqyre për cella dhe patametu në tuk qyre djali në vlok, shka ka pon. Po shka po lirë, ka prekash të frek. Ti e para që ki qitë që të luj, ki thunë ka ndjenja për mu. Ta shi ka prana. Ta shi ku ka djek ty edhe për lojën teme? No, për lojën teme, se për bubet putin. Për vetë, të ndonë ty a kom respektune për vetë ja sot. Unë respekt për vitin tonë. Më stanin ty a kom respektune për vetë ja sot, Linda. Di në respektin sot. Kom edhe di që shumë respektuin jas. Ti ka insistën një sant, ashtë për insistën e dhune. A ka pos në djenja a zemi për ty, a ka pos në djenja a zemi për ty, Linda. Ti që e një energji. A ka pos për ty, a për Albin. Ka ka pos në djenja për... Se ka që i kanë që të ndyshim. Jetë unë shtinë dëshim që ka posë edhe për ojnë më ndjenja.